Mes temperaturave të ngrohta dhe diellit, Vlora vijon të ofrojë kushte ideale për pushuesit, kryesisht për turistët e huaj. Në fund të muajit tetor, dhe pse jemi jashtë sezonit veror dhe numri i vizitorëve është më i ulët, shumë turistë kanë zgjedhur të pushojnë në qytetin bregdetar. Rallimba mbetet një ndër zonat më të frekuentuara, ku turistët nga vende të ndryshme të Europës kanë zgjedhur të kalojnë disa ditë pushimi pranë detit. Ata pranojnë se kanë ardhur për të shijuar qetësinë, motin e mirë dhe mikpritjen që ofron Vlora. For vacation. Oh, because we saw it online and it was like a really beautiful place to come. And we saw Regina Blue Hotel on Love Holidays, and we also saw the beach as well, which looked quite nice. Vlorën e pash online dhe më pëlqeu shumë. Më pas pash Regina Blue Hotel, që ndodhej pranë detit dhe mbeta e mahnitur. Zgjodha të vi në tetor, sepse tani është dhe shumë qetë. Vlora është një qytet i ngrohtë, sidomos krahasuar me Anglinë, vendin nga unë vi. Është hera ime e parë këtu dhe shpresoj të kthehem përsëri. First time, very good, very relaxed, really good. Këtu është shumë bukur. Uji është pak i ftohtë krahasuar me atë të pishinës. Kam ardhur në Vlorë me një grup shokësh dhe do të qëndroj disa ditë. Ajo që më pëlqeu më shumë është se Vlora më kujton Nigerin, vendin tim. Country. How many days do you have here? I have 5 days here, starting from yesterday. So I've been enjoying my time here. It's a great place with great people, welcoming people. Yeah. Where are you coming from? Erdha dje me vëllezërit dhe shoqet e mia. Do të qëndroj dhe 5 ditë të tjera, po shijoj shumë. Njerëzit janë mikpritës, moti i bukur dhe pamjet fantastike. Vlorën e kisha parë në TikTok dhe vendosa të vija vetë për ta përjetuar nga afër. Kushtet e favorizueshme atmosferike kanë ndikuar që qyteti të mbetet një destinacion i vizituar dhe në këtë periudhë të vitit. Vlora po shndërrohet gjithnjë më shumë në një destinacion gjithëvjetor, i preferuar nga turistë vendas dhe të huaj, që e konsiderojnë qytetin bregdetar një vend ideal për pushime në çdo stinë.